përpjekjen me shpalos një segment nga virtytet e Hazreti Muhammedit a.s. Përpjekje me shpalos edhe pak atë thesarin që Hazreti Muhammed a.s. e ka kultivu dhe e ka pas edhe e ka promovu vazhdimisht në gjithë jetën e ti. Dhe ajo që e thash edhe në gjumo, ma mërmene se është shumë nevojshme këto ditë, muslimant ka nevoj vazhdimisht me shfaq maksimalisht njërzorën e Hazreti Muhammedit a.s. Me shfaq atës se vërtet a ishte njëri dhe komplet misioni me cilin Zotje ka dërgu Hazreti Muhammedin ishte mision shërbim të njëriut. Dhe ajo që kësha thonë këtë fillim, në gjdo muslimani sot i ka hije që kur të punën me kando qovë këtë bot, para se të gjithash me logarit njëri. Edhe kur të kena punë me një vla, dhe babësët nansë, para se me logarit që ki vla, do të me logarit që ajo është njëri. Sepse kur kem lindë na, mas pari njëri, lindë njëri. Edhe nuk ka asni pëst, asni prestigj, asni përkatësi tjetër, vesh njërzorës. Zoti ka thonë Kuran, Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lemune shejën, wa gja'lelekum sam'a, wa l'absara l'afide, qalile ma të shkurun. Zoti ju prunin këtë bot nga barë që të nënave tuja ju zdishtë asë një gjo. Ju dha të ndëgjum, ju dha të pomnit, edhe ju dha të mendum. Pa kini falenderus. Kjo ajet përdo me nga të regu që gjithë shka që mrapa e kemë marë, pej shkollimit, pej postit, pej pozites, pej gjithë shka tjetër, gjithë shka i para gjitha këtyne ka qenë njerëzorja, kemi linë njerëzë. Edhe me bashkëshorten kur njeriu ka raport, mas pari logaritë që është njeri. Edhe me fëmiju kur të kishë punë, bën e sopë që është njeri, para se me konë fëmija jëtë. Edhe me punëtorin, para se me qenë punëtor, ajo është njeri. Edhe me shefin, para se këtë ishë punë me ta, është njeri. Edhe me një njeri që dënë me madhruë, dënë me shejtnu, mos hara që njeri, zbrete, dhe me thonë, kjo aspekti njerëzorës që ishë dashtë me qenë kriteri parë, me kanë dëtë që të punojnë në këtë botë, para se të gjithash, edhe para se me vetë për fejnë e ti, mas pari me bua sopë që njëri, edhe është njëri, edhe me trajtu si njëri, asmus me degradu, asmus me mbi vlerësu, me logarit që është njëri edhe mrapa pastaj gjithë shka tjetër që manë njëri u ka përkatësi tjera, po ishtë doshtë starti gjithër me qenë, e unë e budu mjë të regu se kjo ka qenë me dëvërtet ajo strategia Zëti Muhammedit, edhe a i ka punu me kretë njerëz, a i mas pari ka konsideru njerëz. Gjithë, edhe ka njëherë, edhe për ata që s'jën konë musliman, edhe për ata që kanë posë pikpomi në ndryshe, Hazreti Muhammedi a.s. edhe për ata që e kanë luftu 13 vjetë Mekë, kure ka shliru Mekën i ka thonë, ju i një të lirë, fe entum të loha, shkonin shpijet e ju e se i një të lirë, i ka bëhëso për njerëz. Hazreti Muhammedi a.s. Kur dal me shok të ti, kur dal me shok, qëfar dë ultimi, kur ardh puna e gatimit, kur ardh puna e participimit në i pun kolektive, a i gjithë koni pari. A i, kur dal me shok vet, a i nuk e ka konsideru vetën diçka mbi shok të ti. Edhe kur ardh muhabeti me bo gatimin, a i ka thonu ne im ledhi kranët. I kanë thonë, ja Rasulullah, ti s'duhet mu ngritë. Ti du të menajt, na i kryna punë për ty. Ka thonë, s'po du mu dalu për juve. Në këtë far aspekt, edhe një mjeri, sikur jo. Do më thonë, aj nuk i ka konsideru shok të ditë, nuk i ka konsideru vetën jashtë njërzorës, pas shok të vetë nuk i ka konsideru diçka jashtë njërzorës. Hazreti Muhammedi a.s. është njeri, edhe nuk i ka ardë, nuk ka pas të lashe me mjel delin e ti, as me i kep robat e ti, as me ndreq nallën e ti. Para se të gjithash aj ka funksionu, aj me një rast e ka taku një arab, kure ka po pejgamenja ka njësë mu dridhë pej asoj marës, pej ati tjesh, pej ati nurit, të Hazreti Muhammedi s.a.w. I ka thonë mosu dridhë, se një mi biri një gruje që ka hongër langt Mekës. Njëri, unë para se gjithash jem njëri. Dhe më thonë, aj kur një herë nuk ka pranu që dikosh me ngritë minë djerëzorën. Kur s'ka pranu, edhe aj vetë kër i ka trajtu njështë, as nuk i ka nënvirsu nër njërzoren, po as nuk i ka ngrit mbi, edhe që këtë qasje na duhet sëtë, sepse problematika është që ka njëherë
në veprimet tona, në punën tonë, në kontaktet tona me njerëz, na gjithçka po llogaritëm para njerëzorës. Ne janë 40 para gjykime i qesëm për para, në fund tani, a, Iran menë që po, kjo ka dalë se njëri është kjo, dhe. Po kjo ka dalë se është njëri për i kujtuat në fund, i kjo ishtë dasht në fillim më na u kujtu, me kando që të kjena pun, ka dalë e bo njëri është, po është filoni, o, njëri, sabër, po është i përket filan grupit, po i përket, po është kjo është përkatësia ti me avëndshme, para se gjitha është kjo është njëri. Për ata, lasdi, po dojna këtë qasë me diskutu edhe, do me shku sot akoma ma atutje, edhe jove që i ka trajtu si njerëz, po aj shërbimin dhe njerëzve ka konstru i badet, e na sot qëto a kena temen. Hazreti Muhamedi, kër i ka bo hizmet dikujt, që ato ka logarit adhurim, e ka konsideru ofrim të Zoti, e ka konsideru ofrim të gjeneti, e ka konsideru largim prej zjarit. Edhe, ka njëherë është interesant, qysh, na, unë nuk po thamë se nuk i shërbejna njerëzve, jam i bindun që gjdo kosh për neve, diçka më nëvët, po dy qytë atë shërbimin e konsiderujmë si humbje kohë. Shumë, adin, dy qysh së nëvdo këtë adhurim, për kundra zi, shërbimin që e bojmë për njerëzit, mos se konsiderujmë humbje kohë, konsiderujmë adhurim, se që është to ka konsideruar Zoti Muhamedi, a.s. E keni ndëgju një hadith shumë, unë e sot përdu veç pak shkurtimisht me marrë që hadith, edhe nuk jam shumë i thirën me spjegu këtë hadith, sepse është ku bukur i koklavitun, po për ati pak asoj që unë e kumë hullumtu, se e ma mërmene që du të halem e hullumtu, është hadithi që thot, flen syni jem, po nuk flen mendja jem, ose nuk flen zemra jem. Varsisht atë fjallin zemra, e kuptujmë, se shpesher fjala zemrë në tekstet e fesë synohet mendumit, apo kuptohet bukfalisht zemrë. Po hadithë është i njofën, flajnë sytë e mi, po s'flajnë zemrë a jam. Ose, flajnë sytë e mi, po s'flajnë mendja a jam. Qëllimi i hadithët është, unë im sheli sytë, flajnë, dëmon, syni flajnë, po jem gjithë vigilant, jem gjithë i këfjellë, nuk e hupi kontrolën, nuk e hupi vedijen, nuk e hupi synimet. Jem gjithë in, apo dhe njëm gjithë on, nuk jëm off, apo dhe nuk dalë për rriti, nuk dalë për njëjarjeve. E ulemoja kërë kanë hullumtu që të Muhabetin, pse Hazreti Muhamedit i ka flajt syni, e si ka flajt mendja. Një nërë një përfundim shumë interesant. Kanë thonë Hazreti Muhamedit kur njët vetë nuk i ka flajt zemra ose mendja, sepse në mendja i ka pos dy gjona. Një ka pos me kujtu Zotin, me përmen Zotin, edhe nëse ka qenë gjumë, ka jetu me Zotin, edhe dyta është, gjithë ka jetu me dertet njerëzve. Imaginani, kur njët vetë nuk ka flajt, në kuptimin, nuk u koni pa vëmendshëm nda i halëve të njerëzve. Nuk ka për shamu laj, me thonë, valaj, bura, kryva, ararin, më zgabo kush më dhe jodhe njëstra. Se e kumë, jo, ju konë gjithë aktiv. Dhe me thonë, Hazreti Muhamedi, kur njëtën e ti, nuk ka flajt, në kuptimin, nuk e ka hubë vedijen, nda i nevojave të njerëzve, halëve të njerëzve, problematikave të njerëzve, orientimit të njerëzve, edhe gjithë qysh kujtimin e Zotit madhnushëm. Për ata kuptan e hadithin, flajnë sytë e mi e nuk flajnë zemra jam. Pse s'flajnë zemra jote? Sepse zemra jam është një e ko 24 orë me madhru Zotin dhe mos me harru Allahun, e dyta zemra jam dhe mend jam është shërbim të njerëzve në qëfar dë kuhë. Qëtë hadith, unë e kumbo me nësot me fillu me një histori. Për me pa derin qëfar niveli ju ka bo shërbim njerëzve Hazreti Muhamedi. Edhe, so ka pas prekupimin gjdo qytetari, gjdo bashkohës të ti. Një dit për i ditve, ka arë pejgamberin shpinë ti edhe u shku të dhome Aishës. Radiallahu anha. Edhe në dhome në Aishës e ka gjithë një tubë gra. Jënë tëna shoqët e Aishës, jënë arë me nejtë. Mesinat e ti grupit të atyre grave, e ka pa një grut dëshprume, e mërzitne, edhe ju fërt, që stojnë ana, ju fërt gru që e monë vetën. Do të isha shumë, kështu, monë të leckosne, përdosne, ju shumë e veshne, ju shumë, që stojnë ana, ju shumë pedantri. Edhe kjo ja të rjek vretjen, ja të rjek vëmendjen kjo. Edhe ka dali i thëtajshës,
shoqet kanë ardhur po, çaja gruaja pse e peklone? Pse e mërzitne? Ka thonë ja Rasulullah, po më vjen me kesh me të kallzu, po kjo gruaja është e dëshpruar, është e peklume se burri që thujnë ana s'pe bëhe sap. A dini me këtë gjuhën, s'pe i kushtë rëndësi burri. As kuptimin e jetës, as kuptimin e intimitetit, as kuptimin e privatsis, as thjesht nuk e bëhe sap fërë burri. Edhe normal, mas shumë ti që e lëndën në grunë këtë botësht, kur burri nuk e bëhe sap, që thujnë ana. Nuk i kushtën dhe meni, nuk i kushtën rëndësi. Kusho burri saj, i ka thonë burri saj është Uthman ibn Medhun, një sahabije, ka njofë pejgamberisa. A mund e mi imaginu, qasoj rrugë, u që hicu ull, u që i ka shku direkt në shpjeti. I ka thonë, a i Uthmanit i po? Ka thonë, a si e mu në shembul i jutja? A nuk më ki mu shembul? I ka thonë, ja Rasulullah, pasha nanën dhe pasha babën, unë posteje s'kam nëj shembul tyrë. I ka thonë mirë, apo në gjithën ditën, i ka thonë po, apo falesh natën, i ka thonë po, ka thonë apo i kushton në rëndësi grus, i ka thonë jo. I ka thonë nëse dënë pra me qenu në shembul tyra jote, unë edhe falna, edhe agjerej, po unë edhe ju kushtoj shumë rëndësi grave. Edhe e murë mesajin, Othmani e murë mesajin se, në fund të tha, inë në ligjës e dike alejke haqka, edhe trupjët ko haq, po dhe familja ko haq. Edhe moj e balansin. Edhe zoti ko haq, edhe trupjët është përqëllim pushimi, gjumi, ushimi mirë, rekreacioni, dhe mund gjithë shka që lidhët me fiziken. Me fjallin familje ka përqëllim grunë këtë decidivisht. Edhe gruja jote ka haq, ka dhe më honi ko mja kushtu, me rëndësi, me pas intimitet, me pas dhirin vëndë. Edhe u këthy në shpepe i gamera i sëra. Gratë jënë shpërnda, të nesërmen, jënë taku gratë apet, e apet jënë taku të ajshja, e apet të ardhë ajo zoja, ajo muslimania të ajshja, po ditën e dytë është veshë, është në reqë, është relaksu, është, i thanë që kanë boha ki, pse dje e konë shumë i piklumi, e konë shumë i dënume, tha po në kanë gjo neve që apin gjo në këtë butës. Dhe më thonë, burri pak, më kushtej rëndësi, burri u merë me mu pak, ma dojti do ku, po ta, dhe më thonë, raporte intime me burri, në u relaksova. Më falni, kush e boni këto? Kush hini nërmjetë thonit dhe mishit? Hazreti Muhammedi a.s. A shtini dikush, a ardha ja gruja me u anku pejgamberit, me bloku që mësë me posare pashku? Jo, ajde më mësë abetni, mësë që ditni kur që nësë shësnin e Medinës, pejgamberi me pa një dëshprun, e me pa të piklun, e mos me vetë pësoj piklun, edhe mos me hullumtumja hek piklimin. Derin që të nivel, me ndënë Hazreti Muhammedin. Një fëmije ka taku 2-3 herë me një zog, me një farë plumit vogël, 2-3 herë ka taku, e një ditë për ditëve, e ka pa një piklun, i gjithësof ati plumit. Dhe më thonë, derin që të shkallë, që këtë tregim, flet, derin që farë niveli, a ju prokupu me njerëz, edhe e ka po dikan të piklunë dhe ka dosh me ahik, lere mod dikush marë mi kërku na i shpjegema, mi kërku na i nevoja, mi kërku na i kryrje, na i pune kështu më radhë. Kjo hadith, me të vërtet, fletë shumë, edhe aji, Hazreti Muhammed a.s. e ka thonë, le in emshi ma ehin fi haqetin e habbe i lejemin en ahtike fi me zidi hadha shëhrën. Me shku me një vla musliman mi bu hizmet, mi shërby, mi u gjini njëriut, një vlavët. Për mu është me e vleshme se me hinë gjami një mujdit i tikaf. Që kjo njëri e ka thonë që të thonje. Tashi, që të hadith në të regën se shërbimin dhe i tirve ka konsidru adhurim, sepse mu më shenë gjami është adhurim. Unë e mendoj, vlazni, na fetartë sëtë kina ne vojmi në gjallë që të kuptime. Sepse na ka në herë, për na jepet pështype që shëshni zhëtë mi dhonë veç vajzë. Shëshni zhëtë mi dhonë vajzë e këshila, po shëshni zhëtë mi bolë e shërbim. Sepse mas shumë të që ndikot dhe njëri është shërbimin kur t'ja bëjsh. Kur t'i ndihmojsh, kur t'i nëzirë shpish krize, kur i jepë, kur e orientën, kur i thjesh i gjinës o shëshëtën e një krizë ose një telashe që aj e ka. E kanë pyta Hazreti Muhammedin, ta shina halen që të kuptimin, po dujna me thëllu edhe pak. Kush është njeriu më i mirë në këtë botë?
kjo kush o mai miri, mos të më kesh kuptan dikush, i ka një katra definicioni kush o njëri i mirë. Aldim, po tani qysh është pyt, edhe në qëfar rëthana shë pyt, u përgjit gjithë. Po, tendenca me rumlaksu një një mirë, veç me një fjali, o të lashe, do të varsisht ku po pyt. Aldim, nëse den treg, atje kush o njëri i mai mirë, do të me thonë që ai që së rangë, aldim. Do me thonë, varsisht në pozitin ku është pyt, e ka dhonë përgjigjen. Në këtë temën tonë, ku po flasim na, kur është pyt kush e njeriu më i mirë, ka thonë Hazreti Muhamedi alayhis salam, e habbu nas ila Allah, njeriu më i mirë e më i dashur te Zoti është ai njeriu që është më i dobishëm për të tjerët. Hazreti Omeri e ke shpo njonin në vakt punës i shihin gjamilit zekë i Kur'an. Në vaktin e punës, që thujnë na kulmi i punës, qa bëbën këtu? Tha, Allah e për lezoj Kur'an, qëtu për bëj i badetën? Tha, a dim pëse është Kur'ani? A dim pëse është Kur'ani? Me lezu, me bëj i badet? Jo, se pas ke marrë vesh. Kur'ani është me lezu për me dit me punu. Kur'ani është e lezën e del punën. Se këtë orientën që shme punu. Tha, po tja di që ke bo, tje ke lezu, e je nalë për i punës, e lezimin e ke kësëtëriu punë. Kurani është me të stimulu për punë. Po jeti, Kurani nuk është mu blokun Kurani, edhe në vend se Kurani me të stimulu në punë, ti me marë punën e ledzimin me konsideru punë. Ledzimin nuk o punë. Ledzimin është për me të stimulu për punë. Ti qa ke bo e ke marë edhe punë, në ledzimin i kështi një vend. Edhe njënën e ke anullue. E ke anullu punën. E ke anullu angazhimin. Qa ke bo? Je munu të filozofu ledzimin me bo punë. Jo më falë, ledzimi, kjo është thonë Hazreti Omerit, ledzimi nuk është punë, ledzimi është me ditë me punu, ledzën kvillësht edhe punën, po jo me tentu punën me shtinë ledzime edhe me thonë, valla, ledzove, kryo edhe punë, jo veç ke ledzu, me kryo punë, jo, jo është s'ki se vape, po këthesh, kjo thonje Hazreti Omerit, normal, du të mu kuptu në soazat e një rasti, po me gjithat, ka shumë situata kur muslimant, me dëvërtet, i kanë qërtu ata njerëz të cilët, din veç me bo i badet, po nuk din me bo shërbim. Edhe këfar hendeku, mes, qenërit asket, edhe distancimi pe shërbimin dhe njëzve, nuk o qasje mirë fetare. Qa përbën të këtu të apo falëna? A punën në erë dhe kur? Qka hanë të dhe vlanznia mojnë? Tha o që se ata këkanë më musliman se ti. Nëmëse ti i shef. Këtë tash problemi është, unë ja kom njëzë më falje, tonë me punu për mu, se kjo është tash, mi njërzori në kjo, më falë, ti për që falësh, nëse kemë përshme të majtë ty, se ti, na që ka jemë, po na njërës të njërë, na një tonë njërës jemë, edhe tonë du të me punu, edhe tonë du të me shërby, po me gjatë, lasni mos harani, ka njëherë, po dina mu privu prej një shërbimin dhe tjirëve, dhe nuk pe konsiderujmë qatë shërbim dhe tjirëve, adorim. Ka thonë pejgamberi alayhis salam hadithin tjetër. Inna lillahi khalqan khalaqahum li hawaijin nas. Allahi ka kriju dhe njerëz edhe i ka bo stacion i nevojave të tjerëve. E ke bo dhe njerëz janë si yje. Qa të kishë problem? Direkt aj. Allahi ka kriju dhe qenje. Dhe njerëz janë shenja të bëmirsis. Janë stacione ku shkoj njerëzit. Jefzaon nase i lejhim fi hawa i gjihim, edhe njerë sahar kanë nevoj shkojnë të ta. Dikjush ata janë si antena, i ngrejnë kështu nevojat e njerëzve. Ka thonë Hazreti Muhammed a.s. Ulaike el aminu në min adhabillah. Që ta njerëz janë sigurt prej denimit Allahit. Kur s'kam i përfshit denimit Zotit? Pse? Po adin sa njerën e kanë shiru, adin sa njerët e kanë bosh shërbim, adin sa njerët e kanë hjek një breng, adin sa njerën e kanë rjurin tu, adin sa njëtë e kanë hikë fukarallakon, adin sa njëri u kanë të jetu, një farë shtale e kanë qitë në shpije, adin sa njëtë i ka pika në kryje e kanë qitë pike një ashtë, ta njerëz janë sigur të Allahu i manushëm, se këta njerëz kanë bo shërbim. Këpune e shërbimit kësha posë qef tash me veç një temë, veç që shimë qëtë veç me nëru pak stacionin. Na kina pak një farë halë i sëdë në shëshnim tonë. A dhe një qëfar halë, na sot kena njerëz të cilët paguhen më shërby tjereve.
që i thujnë na shërbimet publike, për dini, shërbimet publike që janë staf dhe janë punëtor të shtetit. Këta njerëz marrin pagë për mjë shërby tjere. Jena dakord dhe këtu. Këta njerëz, kur të bojnë hizmet, s'ko nëve mu livdu, sa ta paguhojnë për mjë shërby, edhe s'ko nëve me në nëzonë kryt. Këta politikante, këta njerëz na kanë leota, unë e kumë punu, po të i përqa jetë, po të i me rogë për me punu o burë. Po na kena maru këtë urë, na kena shtru këtë rrugë, me qka e kështru? Me pare të tëna, po qka po livdosh? Qka po jabzar? Po të qysh edhe na të pavedishëm, o njerëz të jenë qatë pozit, të me rogë mi shërbytirve. Edhe derin 4 e ki orarin, edhe 1 minut në 4, me ardu të mi bo hizmet njerit. A pëshe najta haki jëtë, po jo haki jam, haki orarin e ki të zëtni. Ti s'ke najta haki jam, ti ki orarin e punës. Ti merë pak mi shërbytjirve, edhe ti nuk ka nevoj mu lavdu, as me në nëzon kryt, as me i hiperbolizu situatën, ti i shërbim publik edhe kemi shërbytjirve. Edhe nuk ka nevoj shumë e butë madhe këtë farmabit, për këndra zi. Qëta përdu me thonë tash në vazhdim? Njëzve që Zotë ja u ka mundësu me punun shërbime publike, duhet me një vetën mirë, një anë paguhen, një anë marin se vape që shërbej njëzve, edhe me bom me gjithë nërë. Çdo mësues, çdo profesor, çdo hoxh, çdo njeri që punon në vend ku është shërbim publik, ku i shërben tjerëve, unë mendoj, do të gjithmonë më i privilegjuar. Po dikush thotë, "Jo, bëm fabrikë makallaj se vetë shtën lëndën e parë, kryt në epërshën njerëz." Unë mendoj këta njerëz që thonë çështu, ta nuk e kur një vet nuk kanë hiç çao vlera me punu me të tjerët. Shumë me vlerë është. Këta njerëz që dijësh më vështirë, është më rën, por këta janë dy herë privilegjuar. Një herë që marrin rroga, herën e dytë që u shërbejnë tjereve. Pavarësisht, i ke shërby. Ja ke nëzirin dokument, po i ke shërby. I ka hëpë rrugën, e ke drejtu, ka pas një kriz, e ka thirë emergjensin, po ardi ka ndimu, ja ka fikë zjarin, 100 shërbime tjera, që i bojnë institucionet publike. Për ata menoj që këta njerëz me konë shumë vëdishëm, sepse i ka ndëru Zoti. Për ata une menoj që gjdo njeri, që Zoti i ka dhonë mundësi mjë shërbytirve, du të mund një krenar i lumëtër. Pse? Sepse Zoti i ka kriju dhe njës mjë shërbytirve. E ka thonë pejgamberi a.s. Allahu i madhnushëm ju ka dhonë disa njerëzve begati, mirësi edhe i ka privilegju. Dhe ju ka dhonë mundësin e shërbimit ndajtirve. Nëse këta njerëz, nuk e bojnë, nuk e kryjnë dëtyren, kam jo marë Zotë i kam jalan dikuj tjetër. Për ata, do të me pasë shumë parasysh këtë muhabet, edhe për kundra zi, puna e, bili-bili puna e shërbime o publike, do të me konë shumë përgjethë shumë na. Na do të me marë poplë të tonë mja spegu, o njerëz. S'ki nevoj shumë një falenderu këtyna, as më tranu, as kërgja, as më ranë sejsh, as nërku, as kërgju. Këta njës paguhen, për kondra ze. Këta njës do të më që me bo shërbimin më të mirë. Këta jetojnë me pare të tëna, a njës. Na e paguhin atatimin edhe këta në shërbejnë neve. Êshtë njëri madhë për ta. Po në kondrë ten, është në dëshkimi madhë për ta. E kom gjetë një hadith me tregu veç qka është rrezik shërbimi publik. Qka dhe më thonë me shërby, me punon, që si manë sektori. ليأتين على القاضي العادل يوم القيامة ساعة يتمنى أنه لم يقضي بين اثنين في تمرة. جكاتت كما يارني مومنت نديت نجكيمت كما يارني ستوات نديت نجكيمت كش باس شاف جكاتي مست كش يدريت هروبا دو تيفين ني مومنت جكاتي تدريت نديت نجكيمت كش باس شاف كور نيت نوات مست من دو drejtësin mes dy vetëme për një hurme. Jo për një tokë, as për një shpi, as për një prunë patëndshme, as për një pasuni, as për një nderë, për një hurme. Jënë kapë, a jam e a jotje. Edhe kam e ardhë situata, një gjukatë si të drejtë, në ditën e gjukimit, që në qatë minutë kishë presu, mësë të kishë pasë as një seancë mes dy vetëve, edhe në qofë së në pytje për një. Derin qëtë nivel, kam e qenë e rëzikshme shërbimi publik. Për ata ka thonë pejgamberi alayhiselam, "Awwaluha malama, wa thaniha nadama, wa thalithuha adhabun yawm al-qiyama illa min adl." Fillimi është fajsim, mesi është pendim,
e funi është dënim veç kush ka qeni drejt. Tashi, për këta që ju shërbej njerëzve, fillimi është fajsim, ka me fajsu vetën, e dyta është pendim, e treta është dënim veç kush ka qeni drejt. Është shumë rëndësi me munal në qëtë muhabet, për asy se pejgamberi a.s. aspektin e shërbimit, tash qëtu edhe qëtu po du munal në masjena të qëtë tema. Aspekti shërbimit ndaj tjerve, du të më pasë që lejtë zëqati. A dhe në që dim në që ka zëqatë në pasoni? Ka zëqatë në post, ka zëqatë në dije, ka zëqatë në fuqi, ka zëqatë në mundësi, ka zëqatë lejtë zëqatë. Hazreti Muhamedi në spjegimet e ti në general, nuk e ka zvoglu, as nuk e ka po ma pak shërbimin ndaj tjerve, mundësin më dhonë tjerve, nuk e ka po ma pak zëqatin e tëna që të në shërbimeve, ndaj zëqatit të pasunis. Po, është e vërtet, ti s'ki mundësimi i dhonë pare dikuj, po ki mundësimi i dhonë ngushlime, pa e zëqatin ngushlimit është. Ki mundësimi e qenë ofër tina, s'ki pare mi dhonë me qenë ofër ti, ajo është zëqati që i kenajt ofër. Ki mundësi, nuk ki pareve që kini njëri ku mund me një mu. Ti e kini njëri që ajë njëri mund një shërbën këti, e ke dhonë zëqatin. E ke dhonë zëqatin e mundësis. Shtë një mundësi e caktume, që ti ke posë mundësimi mjë fru dikuj. E kini prevoj. Ti kini 1 milion prevoja, 1 prevoja atë rego dikujna. Kjo është zëqati prevojes. Në më dhonë mëse harani, koncepti zëqatit është koncepti kur një tepric i jepet tjetrit. Kjo teprica, na e dim tonë që zëqat është në kuptimin decidiv pasunia. Po mëse harani, zëqat është gjdo tepric që ja ke dhonë dikuj. Qoftë emocion, qoftë këshil, qoftë gjithë ka tjetër. Për ata, realisht me këshyrë, na ndit e dhona shumë zëqat. Gjdo shërbim, gjdo fjallët mirë, edhe nëse dikuj një muj me hypë në kërë, edhe nëse një plak ja veshim setren, edhe se dikuj e respekujmë në saf, i kembo shërbim, kembo zëqat. Mëse konsideroni zëqatin veç në pasuni, zëqatin është në gjithë shka tjetër. Që këtë kjo e qasja dytë e shërbime publike që është privilegjë, gjithë qysh du me pasi privilegjë, edhe dyta du është rëzikë mund me qenë dënim edhe për në atyrë, në më thonë nuk ka nevoj shumë për ullë për në atyre, asë me në lotë shumë me falenderime, me lavdrime, sepse ata kur gjithë s'kanë bo ma shumë, se sa kanë kry një dëtyrë që për cilin paguën edhe për cilin dojnë me kanë të privilegjumë. Qasja tretë, po du më nalë pe një hadithi. Qasën e tretë, pejgamberi alajhissalam e spjegon Ebu Said el-Khudri, i thëtë kemi qenë një otim për i otime me Hazreti Muhammed alajhissalam, në u patë paku shqimi, edhe në u dashë me i prej do deve, edhe me të ndënjes tani pa mjetë ultimi. Thëtë në ka të bua Hazreti Muhammed alajhissalam tonëve, edhe në ka thonë, ku shka ven në deve, le ta merë ka një shokë. Edhe kush ka ushqim tepri, le t'ja jep mikut vetë. Që kë hadith, lazni, në qënë të një kuptim që na du të me posë prasysh, edhe kësha posë qef kretë bota me posë prasysh. Po të pak të na. Filozofia e tepricës. Dë më thonë, se cili prej neve, ka një malë, edhe jashtë qësoj, qatë delë, ka një malë që i kry nevojët e veta. Gjdo pasuni, ose gjdo mundësi që i kry nevojët e veta, quhet tepric. Qa e teprica, 99.9% të rasteve, ajo deponohet. O në banë, kone, e farë qypi, ruhet dikon, teprica ruhet. Apo jo, ta një në të pajtimi. Mon ti e ki rogën për kacër, që e ki një të hyrë caktume, me që ata i kry në të nevojat, po një 2% janë tepricë. Qa të pricën të e mërë dhe që në bankë, është deponuot, ruhet për ditë vështira. Dakart, s'kina problem dhe i këtu. Thonja Zëti Muhammedit këtu, e ka ngrit një koncept të ri këtu, që bota nuk e ka pas. A dini qëfar koncepti? Feja jon i ka qelë tash dy gjirologari të rujtjes. Dy gjirologari të pricës. Një, është e një ojnë tonë, banka. E dyta, si mas spjegimit islam, te prica ka dhe një gjerologarit tjetër, ajo është me qu direkt të zoti, edhe me deponu direkt të zoti, edhe me besu, se gjdo cent,
Si e dhomi, e kem deponu te Allahu dhe në ditë kam në augjin. Kjo është më rëndësi. Që kjo është filozofia të prisës. Të prisa ruhet në dy vene. Një ven ruhet në banka për interesat soj butë. Ska kur gjithë keqe. Edhe një ven një pjesë të prisës me qute Zoti manushëm edhe aty me ruhet. Mi thonë Zoti të në edhe ashtë edhe u kry. Kur ka Allah Hazreti Muhammedit të Aisha i ka thonë qka met për i kurbanit. Qka na met për i kurbanit. Qa i ka thonë? I ka thonë krejt edhe ashtë neve na met veç një. Ajo është një shpatull. Tha ju, që ato që u dhonë kë ka met për neve kjo, kjo u hargju, këto pëhojnë edhe u kry më abeti. Që shpjanë rënë konceptin e tepricës. Ishtë dashtë me besun që të parim. Për ata ka thonë pejgamberi a.s. U konë një fis, në kohën e Zëti Muhammed e ka posemin e shariin, e ka posemin e fisi. Që këtë fis e ka pos një sifat shumë të hatashëm. Jënë konë shumë kompakt, fis kompakt, ka një tu bashk, sahar kam pos një lufta, një farë krize, e kam pos një farë mijlisi, një farë tubimi. Edhe ka paskuë, mënyrë sporadike, e kanë qitë gjithë pasunin aty dhe kanë do, për shumë, jënë dalë bashk, këj ka marë qëka shmanë, qëka shmanë, jënë shku dhe në gjysë rrugës. Kër jënë shku në gjysë rrugës, këti ka fillu me arqu se ka marë ma pak, këj ka ma shumë, që kam bo, jënë ullë, apet i kanë qitë këtë që kam pos, apet i kanë dalë për gjysë, se cilit njërë të barabart. Kanec, dykush hanë ma shumë, dykush ma pak, dykush. Edhe ka fillu apet, ajo diskreponca mes tyne, jënë ullë apet. Që të qepin këtu, që të tepin këtu, bini krej që akini, apet njërë barabart. Edhe qështu kanë jetu e të njëtën e tyne. Kure ka morë Hazreti Muhammed a.s. me full për ta, i ka livdu në kulmin e lavdatës. Ka thonë, unë jam prej tyre, ata jam prej meje. Qëta jenë me sunet? Qëta jenë pasu sunetit? Qëta jenë të mitë? Qëta minun si unë? Dhe më thonë, njërë, ka pas kohë me marë prej me ndonë njërë. Njërë të barabartë. Une nuk deshta mjë full, edhe full e pak gjumo, kriza e njërzore sëd. Imaginëni, njoni ka kënej, njoni hanë me luktarit, e njoni kënej dënë me dekuni. Këtu s'kajnë sën lëkë, se kjo do është veç arin me hikë, me bon të argjendit, e qëta tarit me pru të kjo. Kjo u do është me bo deponim, po një pjesë me qumë bankë, një pjesë me deponu të kjo. Se qka është zëshati? Zëshati është deponim të Zotit manush. I ka vetë pejgamberi a.s. shuk të vetë, a ma shumë e dëni malin e juvë, a malin që ja vleni fëmijëve. A ma shumë e dëni malin e juvë, a malin që ja vleni fëmijëve. I kanë thonë një Rasulullah, dyjët i dojnëve, shto të tonin, pak ma shumë, ta vladëve të ne shna është që a bohat. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ato që e japni për Zotin, ajo është e juvja, e ato që e leni këtu, ajo është për trashëgim të artë. Koncepti të prisës është shumë filozofik në fejnë tonë, sepse Hazreti Muhammedi ka eduku njështë me besu që ato që e japë Zotit kur s'ka mundësi me të hupë. Ekziston një histori interesantë kohën e pejgamberit, për që të prisën përfullim, hala jem të koncepti të prisës, me quë dhe një zëllëvarit tjetër. Ka qenë një fes, Benu Amr ibn Auf. E kanë thirë pejgamberin dhe të me shkumja u kësyrë këpështin. Ju konë fes edhe ka pos me hektar ka pos këpësht. E atë këpështi, normal, po flasin, me dinë e pejgamberit, është konsideru pasunie madhe, ka pos uj, ka pos palma, ka pos bereqet, edhe konsideru pasunie madhe. E këshin marë këta burat, e këshin bo gardin 2 metra. Ekshin rrëthu, 2 metra. Edhe ekshin thirë pejgamerin, me i kalëzhu që sa mirë, e kem thurë, e kem izolu një farëforme. E shkoj e këshyri Hazreti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. E këshyri dhe i thirë, tha, ja ma'shar el ansar, o paria e ansarve, këntun fil gjahilije, ju maherët i një konë në gjahiljet, i një konë periud para islamike, po kër i një konë ju para se me qenë musliman, ju një konë bujar, si këni thurë qështu, i një konë bagë madasa, edhe Allah i ja u ka që islamin,
Edhe Allah ja ka qu pejgamberin. E kur ju ka ardhur pejgamberin, ju i keni thur? Çfarë logjike? Ju sa jeni kon kështu pa islam, si keni thur hiç? Le do të marrin kapake, do të hajn shpase, do të hajn shtoste, sogala, abdin. Kur jeni bo musliman, ju i keni thur. Dinë nisen. Çdo bereqet, edhe çdo farë, e çiti kopshti, që han njeri, han një kofsht, han një shpez, han një gjales, që ka shpirt, dini që për ta këni sadak. Mas dite, u heç gardhi, dhe në tele tani. U heç gardhi. Pse, ke, normal, merë në pak si aspekt simbolik. Mon, ideja e muslimanve ka qenë që, më të vërtet, me pas akces në pasunin ton edhe tjirt, sepse edhe ajo është deponim. Edhe një dinar që e dhonë në rrugën e Zotë, ty shërby njëzve, nuk e ke hub, besë nuk e ke hub. E ke qu një gjirologari që gjinë ditën e gjykimit. Edhe këto që e ke lanë bankë, ka problem. Veç bëni dy gjirologari, dy bëni. Sepse këto të paren, këto, këto të bankës, nuk dhjeta kime shrydzu. A këto kënej, sigur të kime shrydzu. Ka më ardhë ditë ku delqë para Zotit, i ka dalë njëri Allahit për para ti, se ka pas asë një pun të mirë. E u dalë para Zotit i kuqën, e i poshtnum, e të e një vetë në keq, i ka thonë Zotit që ki pun të mirë a qëti. E ka unë shkryti, i ka thonë asë një pun të mirë se kam. O Zotë, bënë që a dush me mu. I ka thonë, ja, ke arru se ki pun të mirë, a. I ka thonë, nuk e di, a din që farë punit mirë ki? Apo të kujtuhet kër i pa të dhonë filanit bërç, e s'pat mujtë për të akthyjë të ne pa të qunjoni, pa të dhonë falja, s'pja marheq. Apo, Allah për më kujtuhet. A të kujtuhet një filan tjetrit i pa të dhonë një herë bërç, e a i smike me të akthyjë, e pa të qunjë i djali pa të dhonë, thujë edhe di më s'ma këthejq mo. Po, o zëtë. A të kujtuhet filanit që i pa të shkuj pa të dhonë bërç, i pa të dhonë më s'ma këthejq. Po, o zëtë. Dhe po, ku ke pa ti një njëri si ti me ma kalu në bujari i mua, dhe në ti e orë këtu gjithë me këtë gjithë bujari, e po dënu në me qëtin gjenem, e ti me bujari me ma mojtë mu, nuk ka shansë ta, merë në këtë njëri që në gjenet, hadithi o sahi, e ka pështu zoti, veç që ja u ka falë burë qëtë njerëzve, ashtë një fund mirë të tërë se ka pasë. Jo, bura, ashtë konceptit të pricës, me dë vërtet kem nevoj shumë me, me nxalë, konceptin e tepricës do të me qunë dy gjirologari. E para, normal, ka diçka për te tepricës, pa ato s'pëllypëm sëd, ato kanë bo do musliman, që jo veç tepricën, po ka pas nevoj vete, e kalon vetën, e kalon tjetët, ajo është nivel tjetër. Sëd bëfullim tepricën, do mon ti ke krypun të tua, ti nuk ki nevoj, ti ke kompletu me marë tepricën, fartë kësha pas sef këta politika e të tunë me besu një sëfar parimive, dale, plasë. Aden veç qatë të pricën. Veç qatë të pricën, aden të pricën është, tu të pricën me miliona, mëse të pricën është këgjë e mola. Qatë të pricën ka pak mjallon këti poplë dhe me logari që e gjojnë ditën e gjykimit. Veç mja këti poplë, se realisht poplët jënë konë hanedana tu. Në fund, unë nuk përdu shumë me zxatë. Veç përdu me thonë edhe që të hadith të shtë mëstumike dhe kjo, se e, pot, e kam të evidentume. Njoni është dalë më shëtit në vërbjeshke, në përmale, edhe janë nisi me murmuru, e veti me murmurime, veti me i parat, edhe niti një zonë, tha shkoni, i tha rave, shkoni vëdit një filanit bashin, shkoni ujit një filanit bashin, e ju po marak tani këtina, adina i reptimi verës, tani veç shëtitet, veç shkon herk në herën, edhe shkoja ujiti njëjt e kishë pasin e ja kishë boj vodat mire dhe vaditi në gëpë tu ka uja. E në zoni këto shive, boni kur erdhë, e po atë kopshtin e mire e kishë re shive, e kishë knaqë. Jo bo marak me ditë, arë që a jam një që e ka një atje. E i shkoja ti të shpija, i tha, bëm e dve diska. Që shë ki jam një? Tha, që bë dynë? Tha, ka të zëmë që ki jam një? Tha, e ka me më filani. A bënë, thëmë, a bënë veç me ditë që përbënë me qëtë bërshë. Tha, po pëse, burë? Tha, burë, i kom një me laqët, ka i thujnë shko vaditja filanet.
Thaja, ko ke ti, ko ke ti shka e speciali, ko ke ti shka, s'ko, si ko ke normal, s'ko ke njëri ti. Tha, unë e kur gjo, a për shetë që të pasu një që të po, në tri pjesë e daj. Mas pare, sadak, e dyta, nevoja, e treta, e deponoj dhe me mjëllë në mëtë, i daj farat, për me mjëllë në mëtë, edhe me vazhduaj e hajrotacioni. Shumë e thjeshtë, veç në tri pjesë me da dhe, një shkon sadak, një shkon për vete dhe një mbetet për mund bjellë. Kjo hadith është sahih, unë e tregua në formë ngjarjes, po kjo është njëra prej haditheve sahia që përshkruan bindjen e thellë se ajo që regjistrohet te Zoti, ajo që japet për Zotin nuk hub, ajo deponohet, ajo ruhet te Zoti manush. Edhe krejt në fund, veç një hadith kështu mas gjithë këtij shpjegimi, një hadith krejt me romullaksu. Hadithi është sahih, thot Hazreti Muhamedi es-Sahiu qaribun min Allah, qaribun min al-Janna, qaribun min an-nas, ba'idun an-nar. Ai që bujar, ai që ka parim një shërby tjereve, ai që jetan një bojizme tjereve, është afer Zotit, afer gjenetit, afer njerëzve, largë prej zjarët. E ai që është kopratës, e ai që pritan një bojizme tjereve, e ai që jetan veç për veti, edhe kryk pot për veti, ai është largë prej Zotit, largë prej gjenetit, largë prej njerëzve, afer gjenemit. Ai që ju bënë, mos u gjëdit një pse e ka ndasht Hazreti Muhamedin njerëz. Edhe mos u gjëdit një pse njerëz të dujnë disa njerëz. Shumë e thjesht është, shërbim veç, shërbim edhe i ofër tjerve. Por ata, ishala Allahu na përdor mjë shërbyt tjerve. Edhe nëse Zoti ka vendos dikuj mi bo mirë, ishala na përdor neve. Se ai, kur ti bënë dikuj të mirë, a di një që i bo mirë. Nuk vjen me parashut për i qilit. A i veç që e ndra menin këti e kështë këni një manë ati. Se a i jo kërpja marojnë shpinë ati në, a i nuk pa e shpia së përvjen për qilit. Veç një 4-5 bizismen bo bo në bashkë edhe, përshkojnë pja marojnë shpinë. A i më fani, a i shpia o konë e shkru me më maro. Zote ka morë emer. Tani veç kush më përdojur aty. Kush me pas rastin me shërby. Unë e mendej që ata njerëz që zote jo e jep mundësin me bo shërbim në cisi rase, du të moni krenar. Edhe, kur qëhet ajë zëtë i shpisë, mi falenderu, du të mi thonë falë, na du të me falenderu që na ke dhonë mundësin me arë në shërbi për në rrugën e Zotit. Që shto ka qenë bindja muslimanëve të parë, këty në herë, pejgamberi ka thonë, dora që jep, o me nalë që dora që merë. Dora jep, është me nalë që dora. Muslimanë të parë, kërë në shku mi dhonë dikuja e ka shtrejt dorën, e kjo mi alëshu, i ka thonë falë, që dorën kështu e ka zhuti, ja ka shtë kështu pëj spushti. Ka thonë nuk po du më ta ullë dorën ty që më me epe mundësin me të bo sadak. Nuk e marrë me të nënqmu, asë nuk e marrë me ta ullë dorën, jo marrë me ta që dorën nalë, këthe kështu, ja ka shtë i pare këtu, bëne grështash, u kry puna. Dora jam me të push, dora jë, normal, koncept figurativ, po ideja këti konfiguracioni është që aj po dënë mi thona ti më falë, musë një kesti, musu nikesh, se ti ki sebeb që në bona shërbim, edhe falimderit që maja për mundësin me shërby. Që shtu ish dosht me kanë koncepti një besimtarin këtë bot. Njerëzit janë rëbë të Zotit në tokë, kush mund një bo hizmet rëbëve Zotit, e kanë dëru Zotin. As ka mujtë, Zotit mi adhona ti pasunin? Sigurisht, pse ka leon ashtu? Më na këshyrë neve, so bëbëjnë hizmet rëbëve Zotit. Për ata, edhe në herë, po thamë, unë në gjumon e thash një fjali, ishala besej që edhe është, nuk është harruë. Njerëzorja Muhamedit, a.s. është faqë në 5 gjane. E para ishte rahmeti, metodologjia ti. E dyta ishte, Hazreti Muhamedi, a.s. dashurinë ka pas natyre ti. E treta, lartësin morale e ka pas mision ti. E katëta, shërbimin ndaj tjerëve e ka pas adhurim, e ka pas ibadet. Edhe një në mbetet për mi bo 5. A e mon me ndikush a se mon, a më ka ik edhe mu. Hazreti Muhamedi 5 gjana e rumbullaksojnë misionin e ti
e rëmëllaksojnë humanizmin e ti, njerëzorën e ti, rahmeti ka qenë metodologjia ti, dashuria ka qenë natyra e ti, natyrshmëria e ti, pe natyra i ka dash njerëz. E treta, Hazreti Muhamedi nivelin e lartë moral e ka pas mision, edhe të njëtë e kam pru me ingrit njerëz, jo me ilan mullë shut, me ingrit. E katërta, shërbimin ndaj tjerëve, e ka pas adhurim, edhe me ta ka synu me ofru Zotit manushëm.